Josefina Topalli publikon spotin elektoral dhe jefthirin e fort për gjithë shqiptarët. Josefina Topalli ka publikuar një video ku përshkruajnë gjendjen aktuale të vendit. Sipas Topallit, vendi është në mes të një krize shumë palshe, ndërsa thekson se vendi ynë po zbrazet. Jemi në mes të një krize shumë palshe, ekonomia është dobësuar, shumë biznese janë mbyllur dhe vendet e panumërta janë shkatëruar. Sistemi shëndetësor vuan, ndërsa ai privat është shumë i shtrenjt. Ai arsimor përballet me probleme serioze. Ne vazhdojmë të jemi në një vend ku ka pensione 100 euro. Prej vitesh nuk rriten rrogat, por rriten çmimet për shkak të pandemisë, ekonomia vazhdon të bjerë, ndërsa borxhi të rritet. Pabarazia dhe pasiguria janë bërë gati dëshpëruese. Vendi ynë po zbrazet, po plaket. Sfidat me të cilat po përballemi janë reale. Asnjëri nuk është i sigurt dhe një ditë diku të gjithë do të takohemi me këto sfida. Le të bëhemi bashkë të ndalim rënien, të japim shpresë vendit të fillojmë ndryshimin. Ne nuk duam të jemi spektatorë të një politike cinike. Ne bashkë kemi mundësi ta ndryshojmë, bashkë kemi vullnetin, përvojën dhe dijen për ta kthyer atë në politikë dhe në shpresë. A e dini çfarë bëhet kur nuk mundesh më? Ndryshon. Ne jemi në krizë reale dhe serioze. Vendi ka nevojë për ndryshim.